do facto kemi mundësi me pa lloj-lloj ndryshme dashurive. Çfarë do të thonë dashuria, për shembull, çka nën kuptohet më së pari është një ndjenjë. E dyta është një kapacitet që na e zhvillojmë gjatë zhvillimit ton prej fëmijërisë e tutje. Tjetra është edhe një nevojë. Pra nëse i bashkojmë këto trija e japin atë kuptimin substancial, pra ndjenjë, kapacitet edhe nevojë. Se si e konceptoj njerëzit, do të thotë nëse secili prej nesh kishim me ulë edhe me pyet njëri tjetrin se çfarë do të thonë dashuria, besoj se secili prej nesh kishim me dhënë një version të vetin ose një mënyrë të vetën. Dhe kjo është një gjë shumë e vërtetë, por që në shpeshherë në jetën e përditshme e neglizhojmë sepse zakonisht nisemi prej aty në faktorëve personal më shumë, do të thotë prej aty në botkuptimeve ose koncepteve personale se si i kemi ndërtuar gjatë jetës për dashurinë dhe në atë formë i shohim edhe tek të tjerët ose në atë mënyrë i kërkojmë edhe prej tjerëve ose në një farë mënyrë tentojmë edhe t'i përçojmë edhe tek të tjerët çat njëtin koncept. Por realiteti është pak më ndryshe se secili prej nesh poshtë lart do të thotë e zhvillon këtë koncept në një mënyrë apo në një formë tjetër. Është aftësi thash që është diçka që zhvillohet, e kjo normalisht kur përmendim zhvillimin ne gjithçysh duhet me u kthy në fëmijëritë të hershme, sepse aty është gjeneza, dhe dashuria fillon me u zhvillu prej kontaktit të nënës që e ka me fëmijën e vet, do të thotë kur forsa ta lindët e deri në një moshë të caktuar, do të thotë në 5 vjeçin e parë, ku për kujdesi, për krahja, kontakti fizik, mimikat, ushqyrja e gjitha këto, në një farë mënyrë e kultivojnë ndjenjen e dashurisë tek fëmia. Në të kundërtën, nëse këto procese nuk ndodhin, nëse prindi për shembull është distant ndaj fëmisë, nuk krijon kontakt fizik me ta, nuk krijon, si më thonë, kontakt emocional, po ashtu, atëherë normalisht se ky person, si më thonë, nuk ka me e zhvillu si kapacitet, por akoma ka me qenë si nevojë. Dhe nëse ne rritemi me këtë nevojë, atëherë ne kemi me tentu gjithmonë me gjetë qatë, ose me e plotësu qatë nevojën që kemi pasë në fëmijëri, ani pse jemi të rritur. Prandaj, për shembull, shpeshherë të rriturit vrejmë ti situata, për shembull, ku bëhet fjallë për dashuri, po kryesisht ka të bëj me fiksim. Pra fiksime që janë të pa ekuilibruara, ku shkon përtej, do thot, kufive të tjetërit, do thot, ku personi tenton me përmbush veten, ose qëllimin, ose synimin, ose atë objektivin kryesore ka veten dhe jo tjetërin. Ndërsa për gjitha këtyn e që kanë dëgjojmë, na zakonisht për dashurin, ose se si e konceptojmë, pavarësisht asaj që e përmenda, prapse prap, dashuria në esencë është një lloj vetmohimi, ka dhe këtë pjesën e vetmohimit. Pra, kur ne e mohojmë atë egon tonë një farë mënyrë dhe japim përparësi tjetërit. Mirë po, kur të gërshëtohet edhe me kapacitete tjera, për shembull si drejtësia ose diçka, atëherë ato kanë me na dhënë nuanca tjera të dashurisë, për shembull. Sepse e kemi situatat ku zakonisht bën pa ose konfliktuohet kjo çështje sidomos mes dashurisë dhe drejtësisë, ku për shembull personat zakonisht bëjnë si paralele, tërhesin si paralele, thotë nëse unë e përdu personin, du më ndasht edhe ai mu. Realisht këtu po flitet për dashuri, mirë po në fakt kemi të bëjnë me drejtësi, është kushtëzim. Se drejtësia don ekuilibër, don balans me saj. Nëse ti po përfiton diçka prej me, atëherë do në du prej teje. Mirë po në një koncept tjetër që ai logaritet më shumë si natyre dashurisë është që ai vetmohimi ose ku thuhet, për shembull, pavarësisht se a më don personi tjetër ose jo, unë prap vazhdoj me e dashur personin. Pavarësisht çka bën ai ndaj meje ose nëse është jo falënderues ose nuk më jap vëmend ose diçka, unë prap vazhdoj me e dashur ato. Është një për shembull sikur shembulli me prindrit dhe fëmijës për shembull. Prindi ka dashni prindrit që e kanë po flas, sepse jo çdo prind, patjetërisht. Për prindi i cili jap dashuri fëmijës së tij, është dashuri e pakushtëzuar. Në esencë, e pakushtëzuar. Pse? Sepse ai nuk pret që fëmia e tij ka më bëj diçka, ka më kthy diçka, ka më pagu ose diçka. Prandaj, këtë mundi kujdesi për kushtimin që prindi e bën për fëmijën, do thotë është
e kësaj natyre. Kështu që kjo tani vazhdon edhe në personat e tjerë ku vazhdon edhe në partner, vazhdon edhe në shoqni ose me njerëz të tjerë që i kemi për rrugë. Kemi disa lloje të dashurisë. Raporti prind-fëmijë, fëmijë-prind, pastaj shoqni dhe çështja e partneritetit.